Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë ka akuzuar qeverinë se ka rritur në tetor borxhin me 40 milion euro më shumë. Në një reagim me shkrim, partia thërret në të dhënat e Ministrisë së Financave, të cilat tregojnë se borxhi publik i qeverisë qendrore ka shkuar në 2 miliard 736 milion euro, që është 34.5% nga bruto prodhimi vendor, aq sa e ka parashikuar qeveria për këtë vit. Për kitazi me mujorin tetor, qeveria ka rritur në 10 muaj borxhin publik me gjithsej 192 milion euro. Në 5 vitet e fundit, qeveria ka dyfishuar borxhin publik i cili në vitin 2008 kapte vlerën 1 miliard e 386 milion euro. Për ilustrim, borxhi publik për kitazi me muajin tetor është përthuajse 170 milion euro, më i lartë se të gjitha të ardhurat që janë planifikuar të grumbullohen në buxhetin e vitit 2014. Për të kthyer ky borx, qeveria nuk duhet të bëjë asgjë, të mos shpenzoj as edhe një denar dhe prapse prap do të jemi në borx, thuhet në reagimin e LSDM-s.